3 persona janë arrestuar në Zvicër, mes tyre edhe një qytetar nga Kosova, pasi dyshohet se rrahën një politikan. Të tre akuzohen në lidhje me një sulm mbi Rene Schindler, 53 vjeç, antar i SVP-s Zovingemit në parlamentin kantonal. Në Korrik, një politikan i SVP-s u sulmua në Zovingen. Policia kantonale e Argaut arrestoi së fundmi 3 persona lidhur me këtë grindje. Të arrestuarit janë një shtetas zviceran 20 vjeç, një shtetas gjerman 21 vjeçar dhe një shtetas i Kosovës 19 vjeçar. Ndaj tyre është kërkuar paraburgim, siç raportohet nga Argue Zeitung. Ai kishte pasur lëndime në kokë, mafiosi dhe kishte humbur një dhëm në sulmin ndërsa po ecte për në shtëpi nga festivali tradicional i fëmijëve në Zovingem në orën 23. Ai kërkoi trajtim spitalor. 3 të rinjt ikën para se të mbërrinte policia. Sipas viktimës, sulmi kishte ndodhur pasi ai ishte përpjekur të ndërmjetësonte mes një grupi të rinj që ishin duke u rrahur mes vete. Policia ka bërë një punë të shkëlqyer, thot Schindler për gazetën Argauer Zeitung. Ndihesha se po merrnin seriozisht dhe po mbështetesha mirë gjatë gjithë procesit, thot ai. Vetë Schindler kontribuoi në hitim. Dikush mu dërgoi fotot e një të riu dhe unë e njoha njërin nga sulmuesit e mi në to, shpjegoi ai. Pastaj e dërgova foton policisë për cjell Albinfo. Më vonë, atij u treguan edhe foto të tjera në të cilat ai njohu një autor të dytë. Me siguri 98%, arrestimet u bën të mundur afal punës së kujdesshme hetimore të policisë kantonale, tha një zëdhënës i zyrës së prokurorit publik për gazetën AZ.